Prokuroria e përgjithshme u kërkoi antarëve të Kolegjit Penal të Gjykatës së Lartë të zgjasin afatin e masës së pezullimit nga detyra për ish kolegen e tyre, Malinda Andrea, e cila po gjykohet për akuzën e korrupsionit pasiv. Një seancë më parë, avokati mbrojtës i të pandehurës kërkoi rikthimin në detyrë të Malinda Andreas me argumentin se masa kishte rënë pasi kishte përfunduar afati 3 mujor prej momentit të saktimit të saj. Një fakt të tillë e pranoi në seancën e së hënës edhe prokurori Arben Kraja, i cili tha se organi i prokurorisë e ka gjykuar të arsyeshme të kërkojë zgjatjen e afatit të kësaj mase në momentin që do të niste gjykimi në themeli çështjes. Për prokurorin Kraja, nëse Malinda Andrea rikthehet në detyrë, mund të vërë në rrezik marrjen e provave. Prokurori Kraja pati kërkuar kohë të përgjigjej kërkesave të bëra nga avokatët, të cilët veç të tjerave këngulin për shpalljen e paligjshme të përgjimeve telefonike, duke arsyetuar se gjykatësja Andrea është përgjuar me vendim të një gjykate jo kompetente. Pasi prokurori bëri publik qëndrimin e tij, replikuan avokatët, por Ardian Vishës, i cili mbron interesat e Odhise Andres, bashkëshorti të gjykatës, ju ndërprej fjala me vendim të kolegjit. Jashtë sallës së gjyqit, Visha tha për mediat se mohimi i së drejtës për të replikuar ishte e padrejtë. Ajo çka ishte në seancë e padrejtë ishte mohimi i replikës. Për të vendosur për fatin e ish kolegës së tyre Malinda Andrea, Kolegji Penal me relatore Evelina Qiriako vendosi të jap kohë vetes një javë dhe me 19 dhjetor do të shprehet me vendim. Gjyqi ndaj Andreas, bashkëshortit të saj që ndodhet në kërkim dhe të pandehurve të tjerë, ka tërhequr vëmendjen e ndërkombëtarëve. Prokurori shqiptaro-amerikan John Junçaj monitoroi nga afër seancën në gjykatën e lartë. Ish gjykatësja Andrea po gjykohet për akuzën e korrupsioni dhe sipas prokurorisë së përgjithshme ka përfituar rishfet shumën prej 50.000 eurosh për të dhënë një vendim në favor të pandehurve Ilia Çabiri dhe Eleni Lino, të cilët janë njohur pronar të një sipërfaqe prej 40 hektarësh tokë në Ksamil.